Tremujori i parë i këtij viti filloi me pritjen e ndryshimeve të dukshme politike në Maqedoninë e Veriut. Zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare të miratuara në dhjetor të vitit 2023 shënojnë një moment historik si të para që ndodhi në fund të një mandati të rregullt në 17 vjet. Thuhet ndër të tjera në dokumentin e Institutit të Politikave Evropiane, sundimi i ligjit në funksion të antarësimit në BE. Mëtej, teksohet se kuventi mori kryesim të ri, ndërsa qeveria njoftoi në dhjetor synimin e saj për të futur legjislacionin që lejon veprimet kundër individëve të përfshirë në listën e zezë nga Shtetet e Bashkuara, Mbretëria e Bashkuar dhe organizata të ndryshme ndërkombëtare. Këto ndryshime përfshin korrupsionin dhe shpërdorimin e detyrës, duke penguar individët të cilët janë në listën e zezë të mbajnë poste politike. Megjithatë, këto amandamente janë aktualisht në pritje të miratimit në kuvent. Formimi i qeverisë kalimtare në 28 janar shënon rastin e tretë të një qeverisjeje të tillë në historinë e vendit. Këtë qeveri kalimtare nuk e mbështeti partia kryesore opozitare për shkak të kundërshtimeve me ngritjen e kryetarit të kuvendit në rolin e kryeministrit. Emërimi ish kryetarit të kuvendit si kryeministër shënon një moment historik, pasi ai ishte individi i pari përkatësis etnike shqiptare që mban këtë post në historinë e Maqedonisë së Veriut.